Të dielën orën 18, Bajram Begaj do të betohet në parlament si president I ri I Shqipërisë. Pas ceremonisë në kuvend, kreu I ri I shtetit do të niset drejt presidencës për marrjen zyrtare të detyrës. Presidenca ka publikuar detajet e ceremonisë që do të mbahet në ambientet e institucionit të kreut të shtetit. Presidenti në largim Ilir Meta do të ngjitet në tribun bashkë me Begaj në orën 19:30 për të dëgjuar himnin kombëtar. Më pas kryetari I gjykatës kushtetuese Vitore Tusha do t'i dorëzojë presidentit të ri kushtetutën. Begaj do të mbajë fjalën e tij dhe më pas do të vijojë pritje zyrtare në oborrin e presidencës. Ndërkohë, opozita nuk ka ende një qëndrim të unifikuar për pjesëmarrjen ose jo në seancën që do zhvillohet në kuvend. Kryetari I Partisë Demokratike, Sali Berisha, do të njoftojë në një komunikim me median pjesëmarrjen ose bojkotin e ceremonisë së betimit pak orë para mbledhjes së parlamentit. Një qëndrim tjetër kanë deputetët që nuk mbështesin Berishën. Kreu I grupit parlamentar të PD-s, Enkelejt Alibeaj, deklaroi se deputetët do të jenë në seancën e betimit të kreut të ri të shtetit. Alibeaj thotë se pavarësisht rezervave që kanë ndaj mënyrës se si u zgjodh Begaj, ata do të respektojnë institucionet. Bajram Begaj u votua si president me 78 vota pro. Në 4 qershor.